إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فلندريم ذاكنا الله جل في ولاية النبغطين بغتية الشمطة، صلاة السلام تشوفشين ببيغمبير صلى الله عليه وسلم، تتلن الله جل في ولا درغوي بشيرا ونذيرا پر رزوز پر لمروز پر اكياميتت ادرغوي شبلتير پر تجيث نرزيمن بفاميلين تي شوكت تي دا جيث مسلمان چه باسوين وزيم نتيرا تير ديت نجيكيمت. اللهم آمين. الله جل في ولا ادى الله كت امت الله الى مذروار ادالوي كت امت ندر امت تيرا من يتلسي كثان القرآن كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. يعني populli më i mirë. Ju jeni populli më i mirë që jeni nxjerr për njerëzimin, urdhëroni në të mirë, ndaloni nga e keqja dhe ju besoni në Allahun subhanahu wa taala. Pra Allahu i lartë madhruar këtë umet e dalloi nga umetet tjera në atë se ky umet urdhron të mirë dhe ndalon nga e keqja. Se ky umet mirret pas vdekjes së pejgamberëve, mirret me punën e pejgamberëve, e ajo është thirrja e njerëzve në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Dhe tha Allahu xhalla fi ula në Kur'an në surën Ali Imran: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم الصالحون وأولئك هم المفلحون. ذلتيت نجروب ريوفة شدد ثراس نخير ذلتيت نجروب ريوفة شدد ثراس نبون تميرا دردرين تمير دندلين غايكيتيا. Me të vërtet këta janë të shpëtuarit. Pra kjo umet është kështu, kjo umet cilësohet me këtë cilësi për shkak se është umeti i vullës e pejgamberve, për shkak se është umeti i vullës e legislacioneve të cilat i zbriti Allah subhanahu wa ta'ala, për shkak se nuk ka pejgamber pas pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. E nga kjo kuptohet se nuk do të kenë ndonjë umet tjetër i cili e transmetot të njerëzit fjallën e Allahut dhe fjallën e pejgamberit të vdekur. Ky umet është kështu për shkak se është umet i Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Thonë djetarët e muslimanve, me vdekin e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, emanetin për transmitimin e fjallës Allahut dhe fjallës e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, e mbarti umeti i tina. Dhe umeti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e ne jemi prej umetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Lusim Allahun që Allah të manë prej atyre që do të takojnë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ditë në gjikimit dhe do të pinë nga dora e tina. Për shkak se ka prej njerëzve të cilat përkacohen të umeti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e ditë në gjikimit do të thuhet suhka, suhka, largoni lark, largoni lark. E kur do të pyet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se pse më i largu larg këta njerëz, do t'i thonë me laçet: o Muhammed,
këta kanë ndryshu pas vdekjes tënde. Allahu mos na bof prej tyre që ndryshojnë. Umeti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e vazhdon ta mbart emanetin e pejgamberit dhe pejgamber dhe para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që t'i thret njerëzit në rrugën e Allahut, që t'ua kumton njerëzve, t'ua transmeton njerëzve fjallën e Allahut subhanahu wa ta'ala. E këtë transmitim bahët në dy grupe të njerëzve, bahët drejt dy grupeve të njerëzve. Grupi parë është grupi besimtarve, dhe grupi dytë është grupi jo besimtarve. Pra, umeti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i thidh në islam, nuk ua përkujton islamin, nuk ua transmeton dhe kumton fjallën e Allah dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam vetëm jo besimtarve. Për kundrazi, ua transmeton jo besimtarve dhe besimtarve. Për jo besimtarët e dim, kuna unoj Allah subhanu e tala, ti thrasim ata ta adhurojnë vetëm Allahun gjelle fi ula. Ku tha në Kur'an, Ja ahle al-kitabi lestum ala shejin hatta tu'min, hatta tuqimu t-taurata wal injila wa ma unzile lejkum min rabbikum. Thuaj, o ju pasuesit e librit, o ju krishter dhe johudut, lestum ala shejt, ju nuk jeni në asgjën të vërtet, hatta tukimu të taurate wal injila wa ma unzile i lejkum mir rabbikum, deri sa ju të veproni në bastë të tauratit, injilit dhe asaj e cila është zbrit prej Zotit juve. Pra kjoja jetë kuranor, neve në ban me dhjet që na duhet të akumptojmë krishter dhe johudve, sa ata nuk janë në rrugë të vërtet, deri sa të punojnë si pas të uratit, injilit dhe asaj që ka zbit nga Allah subhanu e tala. E ajo që zbitin nga Allah subhanu e tala, duhet transmitu atyre se, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk dëgjon dikush nga kjo umet prej krishterve apo jehudve për ardhjën time dhe pastaj nuk më pason, vetëm se ka më shku në zjarën të gjehnemit. Pra kjo duhet të kumptohet atyre. Dhe grupi tjetër janë besimtarët. E pse besimtarëve, e cili është argumenti që umeti duhet të ndihmon njëni tjetrin, të ndihmon me zvetin, për kujtim fjallet Allah dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, tha Allahu në surën Nisa, ja e juha alladhina amenu, o ju të cilët keni besuar, aminu billahi wa rasuli, besonin Allah dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. O ju të cilët keni besuar, besonin Allah dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kjo, besonin Allah dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, na jep argument për urdhën të min, dalimin nga e keqja, për kujtimin e njerëzve me fjalët e Allahut dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra kjo është emaneti që ka mbart ky ummet pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E kur ta shikojmë gjendjen e ummetit, në të cilën gjendje gjendet sot Islami dhe muslimanët, do të shofim se ka ra niveli i njohje së fejë se Allah subhanu e tala ndër këtë histori të gjatë kohore diku 14 shekuj në shkallën më të ullët të paditurijës. E të vepruarit pastaj me atë që dim për islamit është edhe me e ullët. Pra, fillimisht ramja e diturijës, e njohjes së realitetit të fesë islame, ka ra me një nivel shumë të ullët, në kulminacionin e ulljes. Kurse të vepruarit ma që kam bet nga islami, është edhe më poshtë. Fillimisht, njohja është problematike. E pastaj atë që e njohin prej islamit, sa veprohet ajo, ne jemi dëshmitar të kohës, dhe e shofim gjendjen se sa veprohet në bastë asaj që njerëzit e din atë për fejnë Allah subhanahu wa ta'ala. Thot Muhammed Kudbi, muhimmetu da'wat il jom akhtaru bi kathir min muhimmeti fi sabiq. Thot preokupimi me thirje në rrugën e Allahut sot është ma e vështir, shumë ma e vështir se sa në kohrat më herët. Sesa në kohrat më herët, lejse bi mujarradit të dhkirin, për shkak se sot s'kam bet islami vetëm të bazojmi të fjala e Allahut fe dhe kirfejnë në dhikrat e më formuminin. Përkujtoj ata për shkak se përkujtimi u ban dobi besimtarve. Jo,
Po thuaj se, po thuaj se ka ardhur gjendja te islami dhe muslimanët, ku thirrsat në rrugën e Allahut subhanahu wa taala, i gjithë umeti dhe thirrsat në veçanti, duhen të veprojnë në atë mënyrë që ta ngrisin edhe njëherë për shkak se ka ra shumë poshtë. Për shkak se ka ra shumë poshtë niveli i diturisë, i njohjes së realitetit të islamit, me të cilën erdhi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka ra në shkallën më të ulët që mundet me ra ndonjëherë. Sot nuk duhet vetëm i përkujtu njerëzit, po njerëzit duhet me u amësu realitetin e fesë islame. Realitetin e thirrjes me të cilën erdhi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E gjithë kjo ndodh mu në momentin ku të gjithë jo besimtarët mlidhen për ta luftuar fenë Allah subhanahu wa taala. Siç tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, yushiku an tadaa alaikum al-umam kama tadaa al-aklatu ala qas'atiha. Është shumë afër kur të gjithë popujt do të mlidhen për t'ju luftuar juve. Ashtu siç vërsulet njeriu në pjatën e tij. I thanë, ja Rasulullah, do të vërsulen kundër nesh për shkak se ne jemi pak. Qal, tha, la bel entum jo me i dhin kethir. Jo, atë dit ju do t'jeni shumë musliman, shumë. Lakin në kum gutha unë ke gutha i sejn. Mirë po ju do t'jeni si shkuma e deti. Ju do t'jeni si shkuma e detit. Yanzi'u Allahu al-mahabata min qulubil kafirin. Allahu do ta hek, do ta largon frikën që jo besimtarët e kanë për juve. Wa yadhu fi qulubikum al-wahn. Dhe në zemrat tuaja do ta hedh Allahu wahnin. Qalu wa ma al-wahn ya Rasul Allah? I than çka është wahni ya Rasul Allah? Sepse kuptojmë çka është kjo wahni. Se Allah do t'a ek frigën që besim, jo besimtarët e kam prej besimtarëve e kuptuam. Po që Allah do t'a vendos në zemrat e besimtarëve wahnin se kuptuam. Kale e hubu dunja vë kerahjet u lmot. Tha wahni është me edash dunja edhe më e urejt vdekje. Ka ra dituria për realitetin e fejs islame në këtë moment kur të gjithë i kam përvel krahët kundër muslimanve. Dhe kjo është suneti Allah në tokë. Për këtë realitet na ka informu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam. Mirpo, dhe nga ana tjetër, përgazime nga ana Allah dhe pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam kanë ardhë se kjo ummet do të kthehet edhe njëherë aty ku e ka vendin. Dhe tha pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, bada al-islamu ghariba وسيعود غريبا كما بدا فثوب للغرباء. Islami ka fillu i huaj dhe do të kthehet edhe me një zaman prej zamaneve i huaj ashtu si ishte në fillim. Fathub للغرباء, mijde për të huajt, mijde për ata që janë të huaj. Qila wa man al-ghuraba ya rasul Allah? I than kush janë gurabat, kush janë të huajt ja Rasulullah, o e dërgumi Allahut. Qal, tha, alladhina yuslihuna ma afsada an-nasu min sunnati. Jan ata të cilët e përmirsojnë atë që njerëzit e prishin nga suneti im. Gurabat e vërtet jan ata të cilët e përmirsojnë, e ndreqin atë të cilën njerëzit e kanë prish prej sunetit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E suneti i pa, kulminacioni i sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ma e madhja prej suneteve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, është përmirësimi i kuptimit të fjalës la ilaha illallah. Është përmirësimi i kuptimit të fjalës la ilaha illallah që njerëzit e kanë prish. Dhe është kuptimi i fjalës Muhammedur Rasulullah që njerëzit e kanë prish. Dhe në bas të kësaj prishje veprojnë dhe jahsebune ennehu muhtedun dhe mendojnë se janë të uzuar kurse ta Allahu janë të pauzuar për shkak prishjes që ka ndodhë të suneti më i madh i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ajo është kuptimi i vërtet
i fesë islame dhe kuptimi i vërtet në kuptimin që kuptuan besimtarët në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, hatta edhe jo besimtarët në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kuptuan kuptimin e vërtet të fjalës la ilaha illallah muhammedur rasulullah. Thot Muhammad Kutbi rahimahullahu taala, të huajt gurbetnoku i parë në fillimin e kësaj thirrje, në fillimin e pejgamberisë së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Islami në këtë periudhë, pra feja islame në këtë gurbetllëk të parë, ishte e njohshme në aspektin e përgjithshëm. Besonin në Allahun një, në ringjalljen, në pejgamberin, në shpalljen, hatta derisa edhe jo besimtarët kishin dituri për këto sende. Thot e sa i përket gurbetllëkut, të të qenurit i huaj, pra të të qenurit e huaj feja e Allahut, në këtë zaman është thot e huaj të njerës e ti. Pra Islami, feja islame e vërtet, me të cilën erdhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sot është i huaj për muslimant, të muslimant e lej njëzë tjera anësh. Sot Islami me të cilën erdhë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i huaj të muslimant e folë sa dush për të tjerët. Në që sa afrohesh dhe i thot ati cili adhuron vareza dhe shkon e fërkon trupin e ti për varin e ndo një për njerëzët e mirë, i thua ti se kjo vej për është shirkë, me këtë vej për jetë vivor ta ka lovut, që thot, thot prej ka erdhe me këtë fjallë, nuk është kjo islamit të cilën emësuam prej bëvalarve tonë. Në shofë që shkon dhe i thot ati personi i cili vdon ligje, jashtë a ligjeve të Allahot në për kuvendet bashkohore të demokracisë, në qovë se ndalësh dhe i thot një prej votuzve, je duke e zgjedh një ligjvënjës, e ligjvënja është e drejt absolute vetëm e Allahut, nuk banë me i barë tak Allahut në ligjvënje. E ndalësh i thot ati deputetin parlament se zduosh me bo ligje, është endaluar me bo ligje për shkak se urdhri dhe ndalesa, vendosja e vendimeve dhe ligjeve është e drejt specifike, absolute, vetëm e Allahut. Thot prej ka erdhe me këtë fjalë, nuk është kjo islamit të cilë na kemi mësu. Në qofë se ndalë dhe i fol një arsimtarit apo profesorit se plan programi shkollor që ju e kini gjatë vitit është në kundërshtim me rregullat shëriatike, është në kundërshtim me fejnë Allahu Gjellefi Ula, thot prej ka erdhe me këto fjalë, nuk është kjo islamit të cilë na kemi mësu, po doni me përzi islamin edhe në për shkolla, edhe në për shtëpia, edhe në për xhamia, edhe në shtet, edhe kudo koft, islamin bajni për xhami, që tërkun vendosim ne. Këto fjalë i thojnë muslimanët. Këto fjalë i thojnë muslimanët, ata të cilët e besojnë vetën se janë musliman. Pra, islami i vërtet sot është i huaj të muslimanët, të ata që përkacohen islam. A thu vallë, si e shofin islamin të tjerat. Kur ti vjen dikuj që ban shirkë Allahu, dhe atër heqë vërejqër, thot nuk është kjo islam që kemi ndëgju të babalarët ta. Ndali atër heqë vërejqën për diçka nga feja Allahu, thot edhe kjo është prej islamit, edhe kjo ka nën islam. Muslimani thot edhe kjo ka ka islam. Spedish në une. Ki ka studiu 50 vjetë islamin, edhe veç kjo mesejnë ka ikë për dinit Allahu. Kreti ka mësue. Islami do kthehet fuqishëm, por shak se këta e premtoi Allah dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, duhet shumë mirë të meditojmë, të shikojmë se si dveprojmë të kthehet islami aty ku ka përgëzu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E se do të kthehet
na premtoj Allahu. Tha Allahu në Kur'an: Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu s-salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Kështu vjen pushteti. Allahu është pushtetari absolut. Ja jep pushtetin kujt e don Allahu. Allahu ju premton juve. Dhe ata që ishin para juve. وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ ju premton Allahu juve që besuat dhe vepruat punë të mira, ashtu si që premtoj atyre që ishin para juve. لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ se do t'ju ban juve më këmbës në tokë. كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ ashtu si që ishin më këmbës në tokë ata që ishin para juve. وَلَيُمَكِّنَنَّ لَكُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ dhe Allahu do t'ua mundëson juve ta realizoni fejnë të cilën Allahu e zgjedhi për juve. Realizimi i fejnë Allahu gjelle fi ula nuk është vetëm falje e namazit, nuk është vetëm dhanje e zekatit, nuk është vetëm agjërimi Ramazanit, nuk është vetëm leximi Kur'anit. Realizimi i fejnë se Allahut është zbatimi shëriatit Allahut në tokën Allahut. Pra Allah premton se do t'ju banë më këmbës në tokë dhe do t'ua mundëson të zbatoni shëriatin Allahut në tokën Allahut gjellëfiula dhe do t'ua largon Allahut frikën, do t'ju jetë qëtësi, siguri, ama një kusht. Ja abuduneni, la ju shrikune bi shejha. Më adhurojnë vëtëm mua dhe nuk më bëjnë ortak në adhurim. I gjithë problemi është këto. I gjithë këtë kuptimi është këto. I gjithë devijimi është këto. Wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasikun. Ata që bëjnë kufër, ata që mohojnë pas kësaj, ata janë fasika të prishur. Mirpo, premtimi i Allahut do të ndodhë për besimtarët, do të realizohet për besimtarët. Atëherë kur besimtarët t'i kthehen kuptimit, e realitetit të kuptimit të fjales La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Si u zhvillu gjenerata e parë muslimanve, sahabët e parë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, si u banën, si u edukuan nga edukatori më i mirë që ka pas tokë ndonjëherë, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, që pas dekës së tij kufit të muslimanve të shkojnë lindje perëndim duke zbatuar ligjin Allahu subhanahu wa taala, ndodhi me mrekullira? Jo. Nuk ndodhi me mrekullira. Gjithjeta pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe sende që i ka realizuar në veprimtarinë e tij 23 vjeçare në thirrjen në rrugën e Allahut subhanahu wa taala, ka ndodhur një mrekulli. Një mrekulli në zbatimin e shëriatit Allahu subhanahu wa taala. Në sendet që i shofi njerëz, se mrekullira ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Shumë. Po e mrekullira me të cilën Allahu i ndihmoi musliman kundër jo besimtarëve, i ndihmoi musliman që ta ngritin fjalën e Allahut, ndodh vetëm një herë, një mrekulli ndodhi. Cila është ajo? Lufta e Bedrit, kur morën pjesë me laçët. Ishin prezant me laçët, ju ndihmuan muslimanëve kundër kurëshve. Mirë po të gjitha ngjarje tjera të jetës së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ndodhen sipas traditave që ndodhin në tokë. Me marrën e sebepeve, fillimisht ishin të dobë, të friksuar, pastaj banën sabër, pastaj u ardhën nga ana Allahu subhanahu wa taala pastrimi i safëve të muslimanëve, pastaj u ardhën nga ana Allahu pushteti me frikë, pushtetja me frikë. E patën muslimanët në Medinë para luftës së Hendekit. Patën pushtet a me frikë. U friksoni se çdo moment mundën më mbledhë arab kundër tyre dhe u mbledhën. Dhe pastaj erdhi pushteti i qëndrueshëm. Dhe pastaj erdhi shpërndarja e fesë Allah dhe futja e njerëzve në fejnë Allah të grupe grupe. Kështu do të ndodhë edhe në ahiru zaman. Kjo do të ndodhë edhe në kohën e fundit, kur muslimanve do t'ju hipet pushteti nga anë Allah subhanu e tala. Fillimisht sprova, pastaj sabër,
pastaj pastrim safeve, pastaj pushtet me frikë. Shpresojmë në Allahun të jetë pushtet islamit dhe muslimanve të qëndrushëm. Ku kanë me shpërnda fejnë Allah subhanu wa ta'ala. Ku kanë me shpërnda fejnë Allahut gjelle fi ula. Mirë po, kjo nuk ndodhi me mrekullira. Ndodhi me sende që ndodhi njerëzve. Patën tortura, patën vrasje, u vratën disa musliman në Mekke. Disa hekën prej uncis dhe uris. Disa patën tortura, sa që torturat e tyre i kapluan edhe njerëzit me privileq në Mekke. Si rasje Abu Bekrit radiallahu anhu, e të cilat tortura nuk ishin normale. Të cilat tortura nuk ishin normale. Mirë për në këtë periudhë kohore të Mekkes, kemi shumë mësime që duhet marim ne. Pse? Ne nuk themi se jemi në periudhën e Mekkes. Ne nuk themi se gjendja jonë është sikur gjendja periudhës e Mekkes. Dhe pastaj të veprojmë në bazë të asoj që veproj pejgamberi sa sëmë në Mekke. Mirë për ne themi se periudha jonë kohore, gjendja jonë, i përgjason periudhës e Mekkes. I përgjason periudhës e Mekkes, ama nuk jemi në Mekke. Për shkak se në qofë se themi se jemi në periudhën e Mekkes, shumë dispozita shëriatike du të milan amqë. Të milan amqë, zekjatin, agjerimin, edhe shumë dispozita shëriatike. Dhe në këtë propagandojnë frakcionet të ndryshme të musliman dhe bashkohor, të cilët e pretendojnë vetin si janë musliman dhe janë argat të tagutve, se na jena në periudhën e Mekkes dhe na zume bo kurgjohë, veç me bo thire rrugën Allah dhe shumë rrugën. Jo, gjendja jon i përgjason. Thot Muhammed Kutbin, gjendja jon i përgjason periudhës e Mekkes, mirë po nuk jemi në periudhën e Mekkes. E me qenë se i përgjason, është shumë më rëndësit marim sim në veprime që i bani pejgamberi Allahut, në tërbijen, edukatën që i edukoj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam shokët e tij në Mekke dhe se si kanë bërë davet në këtë periudhë kohore. Muhammed Kutbi përmend dy sende shumë të rëndësishme. E para, në këtë periudhë në Mekke, legitimitetin kush e kishte? Kush ishin legitim në Mekke? Ishin Kurejshët. Në syrin e njerëzve, ata që janë legitim ishin Kurejshët, dhe besimtarët ishin rebel që kanë dalë në syrin e tjerëve, që kanë dalë kundër Kurejshëve. Dhe Allah xhelle fiula me urtësin e ti absolute i urdhëroi sahabët që mos kacafyten apo mos të futen në luftë me Kurejshit, luftë e përgjakshme, vetëm të thirrën në islam, vetëm të thirrën në islam dhe mos të përvelin krahët në luftë kundër Kurejshëve. Edhe e dyta, që veproi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me urdhën të Allahut subhanahu wa taala, wa kadhalika nufassilu al-ayati walitastabina sabilul mujrimin. Dhe na kështu i shpjegojmë ajetet që ta bëjmë të qartë rrugën e kriminalëve. Ajet i Mekkës. Pra, thënë djetarë, prej urtësis që Allahu i ndalej musliman nga lufta në Mekke, ishte, s'ka përmendë Allah urtësis, në ka të regu nëjë Allah, pse? Mirë musliman, djetarë të musliman vë janë mundu me nëzjerë, dobi, prej kësaj, se pse në fillim nuk banën luft musliman, po banën sabër. Shkoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam te familja Yasir, tha sabran rahle Yasir, bëni sabër familja Yasir. Si çka më bë? Nuk kish çka më bë. Bëni sabër. Bëni durim. I urdhoi me durim, me sabër. Dhe nga ana tjetër, thirrje në rrugën e Allahut subhanahu wa taala. E para than dietar se muslimanët ishin pak, e nëse kurish të bënin këtë bashkë kundër kësaj grupi të pak të muslimanëve, kishë mundësi me i azgjësu komplet, me i zhduk. Në mos të realizofshin këtë, do të realizonin vonimin e qëllimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kishë mu vonu procesi davetit në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Edhe ajo, shumë rëndësishme, se në qofë se fillonin luftë musliman në Kurejshit, të gjithë kishin me thanë se këto janë të dashkë, mja u marë Kurejshit u dhejtësën, se këto kanë dalë prej legitimitetit të Kurejshve, kurse Kurejshit në Mekke janë legitim, tos janë legitim. Dhe kishë u bo një fotografi jo e bukur,
te njerëzit në gadysh në arabik për musliman, për besimtar edhe për Quraysh. E çka i thonë Allahu subhanahu wa taala, kufu aydiakum. Mos hyni luftë me ta. Ço me bë? Ud'u ila sabili rabbika bil maw'izati wal hikmu bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla sabilihi. Inna rabbaka huwa a'lamu bil muhtadin. Ja zbiti këtë ajet kuranor. Dhe para kësaj edhe ajetin وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. Kjo pika madhështore, kryesore, të cilën Allahu e urnoi pejgamberin sallallahu alajhi wasallam ta vepron në Mekë, kur ka qenë dot. Çka më bë? Më ia u bë të qartë njerëzve kush janë kriminalet dhe cila është rruga e tyre me të cilën ata u bënë kriminal. Përderisa a thash, gjendja jo i përgjason shumë gjendjes së Mekës. Nuk ka mundësi të ndodhë që njerëzit të uzohen si duhet në fenë Allahut në qoftëse thirrsat, të cilët bëjnë thirrje për uzim, o xhallarë që mbajnë hutbe, davexhit, dietarë, profesorat dhe kështu me radhë, nuk ja u bëjnë të qartë njerëzve se kush janë kriminalet dhe cila është rruga e tyre. Kjo pikë ka qenë kryesore. Pse? Për shkak se kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam filloi thirrjen, i bani davet disa prej shokëve të tij. Pastaj urdhnoi dhe ata që të bëjnë davet. Dhe misioni i tyre ishte që t'i thrasin njerëzit që t'a adhurojnë vetëm Allahun xhelle fiula, e kjo thirrje automatikisht u abante me dije njerëzve se kush janë kriminalet dhe kush janë, se cila është rruga kriminalve. Kur ndodhi kjo, pasi që u spjegua rruga e kriminalve, fillon ndryshimi i gjendjes. Fillon ndryshimi i gjendjes. A e humbën legitimitetin Kureshit? Jo, nuk e humbën. Të gjithë nuk e humbën. Tek të gjithë tjerët, pre jashtë, nuk e humbën. Ama thotë Muhammed Kutbi, mjafton që të disa e kanë humbën. Legitimitetin Kureshit e kanë humbën të do musliman. Dhe e kanë humbën të do tjerë që nuk janë musliman. Pse e kanë humbën? Prej urtësive që Allahu i ndaloi mos me bo luftë në Mekë, kur fillun tortura kundër muslimanëve, Kurejshit e dinin këtë, edhe të gjithë arabët në gadishtë në arabik e dinin që është normale njeriu, është normale njeriu me bo sabër për të adhurumin e vetë, për zotin e vetë. është normale njeriu më qenë i afër dhe i lidhur fort me zotin që adhuron, bile dhe me luftu për zotin e vetë. Ama, ti duron të gjitha këto tortura që ata u abëri muslimanve në Mekë, kjo nuk o normale. Dhe kjo jo normalitet u aqeni syrin disa njerëzve. Dhe këtë flak që Kurejshit e kalën kundur muslimanve të Mekës, e kalën kundur muslimanve besimtarve të parve në Mekë, ishte ndryqim për ensarët Medine. Tu musliman të torturun, disa vdekën prej tyre, mirë po kjo tërtur, kjo persekutim, u aqeli syt e nësarve në Medine. Dhe erdhën të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem dhe e pranun fejnë Allahu gjellë fiula. Dhe e pranun fejnë Allahu subhanu wa ta'ala. Allahu i tha pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, udu'u ila sebili rabbike bil hikmeti wal mu'idhati l-hasene. Fir në rrugën e zotit tant me urtësi dhe me këshill të mirë. Cila ishte urtësia? Se kanë marrë disa njerëz të këtij zamani tonë urtësinë me ja usel, me ja upshtel njerëzve, me ja zbukuru njerëzve, me i përkthel njerëzit në gjuna që ata i bojnë, me ja përdhjel shirkun që ata e bojnë, me ja përdhjel mëkatin që ata e bojnë. Se ka thonë për asaj me urtësi. Ai i cili e di mas mirti se çka ka pas për qëllim Allahu me urtësi, kush është? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. S'ka tjetër. Nuk di dikush mas mirti
Se çka ka pas për qëllim Allahu me urtësi se pejgamberi sa stem. A ka ndonjë transmetim të sakt nga pejgamberi sallallahu alejhi wasallam se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam u i ka vaka përkthyer shirkun natyra? I ka përkthyer vaka sjellë, vaka psjellë, vaka sjellë, vaka psjellë, vaka sjellë, e vaka psjellë e su ka thon drejt për drejt? Ka oksi transmetimi? Jo, vëllazni. Na e dim gjarën kur erdhën mushrikët e Ebu Talibi dhe i tha: "A mundesh me ndal djalin e vllavit tan? A mundesh me ndal? Po na shon fein. Po na shon fein e baballarëve tan. Po na i prish të gjitha idejat tona, të gjitha metodologjitë tona. Po na i ban tek fil baballarët ton. A ka mundsi me ndal? Pse me ndal? Sikur pejgamberi sa sem t'jau sillte edhe t'jau pshjellte njerëzve, ato zvinin mua anku. Po ka qeni qartë. يا أيها الناس قولوا لا إله إلا الله تفلحوا بزار كدال كدال بزار para me ndon njoni prej neve me dal sot pazar mi thon njerze o ju njerz namazi namazi o të thire zoni leni punën dhe fal namazin thoi njerzit si pas ka pi hapot kësot pazar të musliman dhe më të fol jo në pazar Kjo besimtar, pazart muslimande, thojnë, si pas ka pi hapa, thotë ki, hajt gjuna. Pejgamberi së stem ka qenë i qartë. Urtësia e ti ka qenë, mos me bo luft. Kjo ka qenë përqenë urtësia, në këtë zaman. Me i thirë në fejnë Allah, subhanu ta'ala. E kur pejgamberi së rëllë dhe se më ka thonë, thuni la ilaha illallah, ata e kanë kuptu, mushrik, e kanë kuptu saksis, që ka përqenë pejgamberi së rëllë dhe se. Për atë shka ki thamë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e gjale l'alihete ilahën wahida a ketë zota që na i adhurojna do mi bo një inë hadha leshej unë u gjarë me të vërtet kjo diçka që diqme kretë zota 300 sa ishin meke një mi bo ata e kuptun mirë thot Shekhu l'Islam Muhammad ibn Abdul Wahhabi rahimullahu ta'ala thot mjerë për neve mjerë për atë Ebu Gjehli dhe mushrikt e Mekës e kanë kuptu fjallën La ilaha illallah ma mirë sa i cili pretendon islamin se dikush për neve me ndonë se si thote La ilaha illallah dhe usos më puna ti sëndel ti për kufive sëndel shu është gjendja vetëm se nuk e thonë me laf fraksionet të murgjive dhe gjehmive të këti zamane vetë se nuk e thonë me laf ti si të bosh musliman ja ti sëndel më për islamin Edhe mi thonë, edhe unë e du me dojnë. Edhe mi thonë dikush, o ti unë jam qafirë. Jo, ti si e, ti nuk e di shakin zemë. Ky pislok u përhap ideologji në mes në muslimanve, që asët musliman mu mjaftu me fjallë la ilaha illallah, e në gjumon dhe arë me falë dhe u krymë a vete. E islami i vërtet, i pejgamberi së slepë, sot e shihuaj. Kur ti thush dikujna që ajtë që s'falë namaz nuk o musliman, Tot në së kina një që ta kur se pas minin këtë. Kur ti thoi shqik, ligjvënja e takon vetëm Allahot, habitën. Edhe shumë dispozita tjera shëriatike që në ka urnu Allah dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E krejt kjo, për shkak mos interesimit si duhet për kuptimin e fjallës e Allahot subhanu wa ta'ala dhe fjallës e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pra ardhën e nësarët e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ta është kur ardhën e nësarët, vitin e parë ardhën 12, dhe vitin e dytë erdhën 80-84 veta edhe dy gra për tyre i adhan besatimin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë qast u a tha një laf u a tha një fjal kjo fjal flet shumë se kur të bojmë davet qëfar davet du të me bojmë Kur erdhën ansarët me adhën besatimin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Abbasi, mija e tina, tha: "Ky këtu në Mekë është i sigurt, s'u na prej kërkush. A jeni të sigurt që kur të vjen atë ju, keni më mbrojt?" Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e mor besatimin prej tyre, çka u tha? Tha: "A do të mbroni mua? A keni më mbrojt?" Nuk
e mashtroi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. O mashallah, 80 veta kanë arsa. Alhamdulillah, mirë, xhami, full xhamia. 80 veta pi Medinës kanë arsa. Super, knaci e madhe, bukur, njerëz i full xhamia. Se mashtroi kjo pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Nuk ishte një emocional pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Nuk donte njerëz që pranojnë, nuk donte. I ka pranuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Mirpo, qëllimi i davetit, i thirrjes së pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk ishte me bo musliman veç publikçia. Ishte për qëllim me bo musliman të cilët do të jenë nga dëshmëri 24/7 me dhon gjithçka që ka nevojë për dinin e Allahut subhanahu wa taala. U tha, a keni me mbrojt? Ja dha besatimi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se do të mbrojmë ty ashtu siç i mbrojmë gratë tona, pasurinë tonë dhe familjet tona. U kryi mohabet. Kur shkoi në Medine, e realizum atë që i premtun pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Pra, thira jo në ruhen Allah subhanu wa ta'ala, duhet jetë që njerëzve, fillimisht vetë, pastaj dhe njerëzve, të amundsojmë, të kuptojnë si duhet kuptimin e fesë Allah subhanu wa ta'ala. Jo të jetë kuptimi fesë Allah subhanu wa ta'ala, kuptimi fjales la ilaha illallah, ajo cila është trashëgu, në mënyrë të keqe, jo të mirë, prej përbalarve dhe gjyshërve dhe këshumë rafë. Mos jetë feja Allah subhanu wa ta'ala vetëm fjallë që thuhet. Mos jetë fjallë la ilaha illallah vetëm një fjallë që thuhet. Pasoj fjallë la ilaha illallah i ka hargju pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallem 23 vite në thirin rrugën Allah subhanu wa ta'ala. Për këtë fjallë la ilaha illallah e kemi cekë torturat dhimbje që ka përritu pejgamberi Allah subhanahu wa ta'ala nga i pari të të i fundi të Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam. E lusmë Allahun që Allah të në apë kuptim të fes, e lusmë Allahun që Allah të në i falë më fatët tona, wa subhanak Allahumma bihamdik, shëdhan la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.